Good morning. Mirëmëngjesi. Good morning. Yes. Just checking to see if you're alive. Thjesht po përpiqja të marr vesh nëse jeni gjallë. I don't know about you, but I saw a lot of hearts floating around yesterday. Nuk e di për ju, po dje kam parë shumë zemra që qarkullonin. I even saw hearts on balloons for little children yesterday. Madje kam parë edhe zemra të cilat ishin vendosur në tullumbace për fëmijë. A lot of people were passing hearts around. Gjithë shumë njerëz po qarkullonin zemra atje. So I thought today I'd talk about hearts. Që mendova që sot të flas për zemrat. You got heart trouble this morning? A keni probleme me zemrën këtë mëngjes? I remember two men in our congregation in America Më kujtohen dy burra nga bashkia jote në Amerikë. recently had to have a bypass put in there. Ju desh së fundit bëj një bypass në zemër. Heart trouble is a very painful thing. Edhe problemet me zemrën janë shumë të dhimbshme. So I'm told, I don't have heart trouble. Shumë nga thënë, mund nuk vuaj nga zemra. This right here is not the kind of heart I'm talking about. Po kjo zemra, Flori. And you know that. Po Flori. So I asked you Po se kam fjalën që këtë lloj zemre. So I asked you the question this morning. Që pyetja që ju bëj këtë mëngjes, What's the condition of your heart? si e ke gjendjen e zemrës? And this is the kind of heart I'm talking about. Edhe nuk e kam fjalën për këtë lloj zemre. E tjetër? Is that heart okay? E keni në rregull zemrën, këtë zemër? We could see how strong all of your hearts are by making you run 50 times around the building. Mund provojmë për parë se sa mirë jeni me zemrën, duke u bërë që t'i vini me vrap ndërtesë që janë 50 herë. But our scripture reading this morning is taken from the Gospel of Matthew. Por pasazhi për ne sot është marrë nga Ungjilli sipas Mateut. It's a little bit of a long reading. Kapitulli 15 është pak I gjatë si lexim. I want Lenny to please read it slowly so we can really think about what Jesus is saying. Edhe dua që ta lexojmë ngadalë që në të vërtetë të kuptojmë e të shohim çfarë po përpiqet na thotë Jezusi. Actually, what Jesus says here is so incredible we could just let the verses be read and leave it at that. Në fakt, ajo që Jezusi thotë në këtë pasazh është kaq madhnice sa mjafton të lexosh këtë pasazh edhe do të mjaftonte. But you know I'm too long-winded, so I'm not going to just leave it at that. Po ju dini që nuk do ndodhi me mua kjo. But I really want us to think about these 20 verses. Por dua që vërtet të mendojmë për këto 20 vargje. I hope you got a Bible and you follow along. Shpresoj të keni një Bibël përpara dhe po më ndiqni faqja 17 e javës së re për leximin. Because we're going to read this and really concentrate on what Jesus said. Sepse do ta lexojmë këtë dhe do të përqendrohemi vërtet atë që Jezusi duhet të thotë. As always, those that are able, if you'll please stand in honor of the reading of the Word of God. Dhe si gjithmonë ju kërkoj që ata që munden të ngrihen në respekt të leximit të fjalës së Perëndisë. Mateo kapitulli 15, vargjet nga 1 deri në 20. Atëherë skribët dhe farisejtë e Jerusalemit erdhën te Jezusi dhe I thanë: "Përse shepin ty e dush keni traditën e vdekshme, sepse nuk I lajnë duart kur hanë bukë." Por ai u përgjigj dhe u tha atyre: "Edhe ju, përse shkeni urdhërimin e Perëndisë për shkak të traditës tuaj? Sepse Perëndia urdhëroi duke thënë: ndero atin tënd dhe nënën, dhe ai që mallkon të atin ose të ëmën do të shkohet me vdekje. Por ju thoni, kur dikush shikon atit ose nënës, gjithçka me të cilën mund të mbajë ai është ofruar Perëndisë, atëherë ai nuk është më I detyruar të nderojë atin e tij ose nënën e tij. Kështu, ju keni prapësuar urdhërimin e Perëndisë për shkak të traditës suaj. Hipokrit, mirë profetizoi Isaia për ju kur tha: "Ky popull më afrohet me gojën e tij dhe më nderon me buzë, por zemra e tyre është larg meje. Dhe më kot më nderojnë duke
Dhe si e thiri turmën u tha, dëgjoni dhe kuptoni. Njeriu nuk e ndot çfarë i hyn në gojë, por ç'del nga goja, ajo e ndot njeriu. Atëherë dishepujt e tij ju afruan dhe i thanë, a e di se farisejnë, kur i dëgjuan këto fjalë, u skandalizuar? Por ai duke përgjigjur u tha, çdo bimë që Ati im qiellor nuk e ka mbjellë, do të çrrënjoset. Lërin nga janë të verbër, prijës të verbësh, dhe në qoftë se një i verbër i prin një të verbër tjetër, të dy do të bien në grop. Atëherë Pietri i përgjigj dhe tha, na shpjego këtë shëmbulltyr. Dhe Jezusi tha, edhe ju s'keni kuptuar ende? A nuk e kuptoni se çdo gjë që hyn në gojë shkon në barkë dhe jashtë në xhiris? Por gjërat që dalin nga goja, dalin nga zemra, dhe ato e ndotin njeriu. Sepse nga zemra dalin mendimet e mbrapshta, vrasjet, shkeljet e kurorës, kurvëria, vjedhjet, dëshmitë e rreme, blasfemit. Këto janë gjërat që e ndotin njeriu. Kurse të hash në duar të palara, nuk e ndot njeriu. You may be seated. Mund të. Do you understand what's taking place here? A e kuptoni atë që po ndodh këtu? The Pharisees and the teachers of the law come along and criticize Jesus. Farisejtë dhe mësuesit e ligjit vinë dhe çortojnë Jezusin. And they tell Jesus, why don't your disciples follow the traditions? E thotë, përse dishepujt e tu nuk e ndjekin traditën? And the tradition was to wash your hands before you eat. Dhe tradita e tyre kërkonte që ata t'i lanin duart përpara se sa të hanin. Is that a good tradition? A është një traditë e mirë? Yes, there's nothing wrong with that tradition. Sigurisht, asgjë nuk është e gabuar me të. In fact, it's probably a pretty good thing. Ndoshta do të ishte diçka e mirë në fakt. I remember when I was a very young preacher, 19 years of age, Më kujtohet që kur isha një predikues shumë i ri, ndoshta 19 vjeç, and I was invited dhe më kishin ftuar, to a house that had 5 children. më kishin ftuar në një shtëpi që kishte 5 fëmijë. While their mother prepared lunch for me and them, Ndërsa mamaja e tyre përgatiste drekën për fëmijët dhe mua, they were outside playing in the mud with their hands. Ishin jashtë dhe po luanin me balë. The mother told us to come in to eat. Mamaja na tha hajde të hani. She had a nice big bowl of potatoes there. Kishte një të madhe me patate. Had some nice big bowl of beans. Ca fasule. She had some lovely hot bread. Kishte edhe bukë të ngrohtë. We're all sitting around the table. Të gjithë jemi rreth tavolinës. She asked me to lead the prayer. She didn't have a husband. Më kërkoi që unë ta drejtoja lutjen, nuk kishte burr. I said the prayer. Thash lutjen. And the moment I said amen, Dhe sa thash amen, all these little muddy hands went into the food. të duart me bajt në direkt të ena. I will tell you, it was hard for me to eat the food that day. Do t'ju them që aty dhe kisha vështirë të haja. So I think the tradition is good to wash your hands before you eat. Kështu që kjo tradita e larjes së duarve para se të hash është traditë e mirë. But they come along asking Jesus, why don't your disciples wash their hands before they eat? Por ata vinë tek Jezusi i thonë, shiko, dishepujt e tu, pse nuk i lajnë duart para se të hanë? And he told them, let me tell you what you do with tradition. Edhe I thotë, shiko, lejoni të tregoj se çfarë ju bëni vërtet në traditën tuaj. You see, under Jewish law, Për shembull, në ligjin hebre, when they told someone to honor their father and mother, kur I thuaj që dikush të nderonte atin dhe nënën e vet, they weren't talking about just being respectful to mom and dad. nuk është se thjesht për kërkonin që të respektonin prindrit, Because the word honor to them meant also providing for them with money. sepse fjala nderim për ta kuptonte që t'ju ofroje edhe ndihmë në para. Parents, remind your children of that. Prindër, kujtoni fëmijët për këtë gjë. So he says, what you're doing, Ai po thotë që shiko, ajo që ju po bëni, the law says for you to take money and to help your mother and father.